Një minator ka mbetur i plagosur rënd në një nga galerit e zonës do në minjerë në Bulqizës, para pra kishtë dyshohet se ka patur një shpërtim në nëntok, i cili ka shkaktuar plagosën e minatorit 36 vjeqarë minicialët të vëdë. A e është në nga nëntoka dhe është dërguar fillimisht në spitalin e Bulqizës për të marë ndimën e parë, por për shkak të gjendjes së rëndë është dërguar me helikopter dhe retiranës, për mjekimet të specializuar. Grupi hetimor ka shkuar në vendin e njëjarës, ndërsa pridhet që ekspertët e autoritetit kombëtar të siguriz dhe emergjensave në minjera, të hedhin dritë mbi rrethanat e shpërtimit. Rastet e incidenteve në galeritë e kromit në zonën e Bulqizës apo Martaneshit janë bërë të shpeshta, por fatmirësisht kohët e fundit nuk ka patur viktima në njerëz, por vetëm të lënduar.